Jam lehonda përveç se më thon nuk duhet të dal nga shtëpia as un as baby për 40 ditë, në qoftë se dal me ikën qumshti. A është vërtet? Jo. Prall. Fall, fall shqiptar autokton bio. Nga këto të trashëguara nga pellazgët. Këtë pa dyshim që do ta ken marrë nga pellazgët. Që po doli gruaja brenda 40 ditëshit jashtë me fëmin, jashtë shtëpisë i ikën qumshti. Prall, nuk ekziston një gjë e tillë, thjesht besytni, gomarlik i transmetuar brez mas brezi dhe i besuar nga budallëjt. Vetëm budallëjt i besojnë këto gjëra.